I kuajoj dhe nxisë se cilin për jush që gjithë së bashku, duke punuar në grup, si një skuadrë e vetme, të demonstrojmë se jemi ta... Gazetarja Fationa Mindini tha për krijuarin Spak, Altin Dumanin, se është një njeri shumë korekt, se në aspektin profesional, ashtu edhe familjar. Bashkëshorti e tij është pedagoge në një universitet shtetëror në Durrës, e cila nuk është në fushën e drejtësisë, por të gjuhëve të huaja. Vajza e madhe është studente në SBA. Ka një element interesant në fakt se është në bursë të shtetit amerikan. Do të thotë që është ekselente, ndërsa vajza tjetër është në sistemin publik 9-vjeçar në Shqipëri. Tha ajo shkurtimisht për familjen e kreut të strukturës së posaçme. Vëtej, me i dini ndau një detaj shumë interesant për Dumanin. Si pasaj, në vitin 2009, a i toj një kolekt të ti në prokurorin e Tiranës në Qeli, për një rast të rushfeti. Element që tregon besnikërinë e tij ndaj punës, e cila u bë më pas arsyeja e krijimit të raporteve të mira me amerikanët. Në vitin 2009, kur ai drejtonte task force-ën në prokurorinë e Tiranës, ka qenë mini spaku që u drejtua nga Dumani. Ka një element shumë interesant që është një shembull shumë i mirë ilustrativ. Në vitin 2009, Dumani ka çuar për arrest një kolegun e tij prokuror për shkak të një rasti rushfeti. Po flasim për vitin 2009, kur prokurorët ishin edhe sekser. Ishte gjë që ndodhte rëndom. Bashkëshorti e tij ishte gjyqtare në gjykatën e krimeve të rënda dhe prokurori kishte marrë një rushfet nga një grup kriminal për të zbutur dënimin një elementi kriminal. Kjo ishte një gjë e madhe për kohën. Nëse ti mund të arrish të hetosh kolegët e tu, atëherë toleranca për të tjerët është shumë e vogël. Dhe mendoj që në këtë formë ai fitoi edhe besimin e amerikanëve. Në 2013-ën, Dumani është përgjuar për këtë çështje. Çështje e cila është e zbardhur. I është vendosur nga persona të afërt me prokurorin, i cili është dënuar si përfundim me një vit burg. I kishin vendosur GPS në makinën për të parë lëvizjet e tij. Kjo mund të ishte edhe për shkak të një atentati të mundshëm. Është kapur në kohë, ka pasur një aksident, GPS ka rënë nga makina. Dumani e ka pikasur dhe ka çuar çështjen dhe në fund ka dalë se ishin njerëz të afërt të prokurorit, që në formë hakmarrje po e përgjonin. Kjo është një provë e madhe, sa me dini.